Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Para pak kohësh, dy reperët Stresi dhe Noizi u pajtuan gjatë një sqarimi nëpër rrjetet sociale. Pas më shumë se 10 viteve të një rivaliteti me doza armiqësie dhe sherrëve verbale, ata vendosën të ngrenë flamujt e bardh dhe të bëhen shembuj për artistët e rinj. Dhe raporti mes tyre është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes pas pozicionimit të Noizit krah Partisë Socialiste, teksa Stresi e ka treguar që është një demokrat i thekur, por me sa duket kjo nuk ndikon në raportin e tyre. Noizi ia dha votën Partisë Socialiste, do zihesh prap me të? Ishte pyetja një fanci e shoqëruar me foton e Erjon Velis. Ndërkohë Stresi ka deklaruar që nuk ka punë me preferencat politike të askujt, por ai mendon që Noizi nuk do ta votojë Erjon Velin.